Nëse sot mitingu i poezisë në Gjakov shpesh reduktohet në një orë të vetme letrare, madje her pas here i rrezikuar edhe nga mungesa fondeve, dikur ai ishte një ngjarje shumë ditore që e kthente qytetin në epicentër të kulturës shqiptare. Arkivi i televizionit Syri këtë javë na rikthen 22 vite pas, në majin e vitit 2004. Kur u shënua jubileu i 40 i mitingut të poezisë, një traditë që kishte nisur për herë të parë në vitin 1964 dhe që për dekada kishte mbledhur emrat më të njohur të letërsisë shqipe. Në atë kohë, aktivitetet zgjasnin 2 deri në 3 ditë dhe përfshinin një mori ngjarjesh kulturore. Edicioni jubilar i vitit 2004 u organizua në mbështetjen e Ministrisë së Kulturës dhe Drejtorisë së Kulturës në Gjakov, ndërsa qyteti gëlonte nga pjesëmarrja poetëve nga Kosova, Shqipëria dhe treva tjera shqipfolse. Sipas pamjeve arkivore, dita e parë nisi me hapje në një ekspozite në kuadër të këtij jubileu. Kryetari atëhershëm i lidhjes së shkrimtarëve të Kosovës, Adem Gashi, kishte theksuar rëndësinë e mitingut dhe të aktiviteteve përcjellëse, duke e cilësuar atë si një ndër ngjarjet më të rëndësishme kulturore në vend. Një ekspozitë e përbashkët, e cila hap portën e madhe të manifestimit më të madh letrar të lidhjes shkrimtarëve të Kosovës, mitingun e poezisë, një miting që është jubilar i 20 me radhë. Unë do të rezervohem të shfaq para jush opinionet e mia, qoftë për ekspozitën, qoftë për manifestimin, sepse sonte ju përket gjithë juve të përjetoni vlerat estetike në këtë sferë të arteve pamore, pikturë, vizatim, dhe gjitha këtë vepra që shfaqen. Në të njëjtën linjë kishte folur edhe poeti Hasan Lekaj nga Shkodra, i cili e vlerësoi ekspozitën si një mundësi e mirë e bashkëpunimit ndërmjet artistëve shqiptar. Është kënaqësi të veçantë për mua që kam ndjek edhe ndjeki vazhdimisht zhvillimet e artit dhe të kulturës, veçanërisht për Gjakovën, e cila, siç e dini, ka dhënë shumë kulturës shqiptare. Faleminderit për mikpritin që po tregoni për kolegët e mia, edhe piktorët, edhe poetët, të cilët kanë rastin të prezantohen dhe të japin një pjesë kulturës shqiptare në përgjithësi për të treguar vllaznimin e përjetshëm edhe të madhëshëm të kulturës shqiptare dhe të gjakovarëve, të shkodranëve dhe shqiptarëve në përgjithësi. Në ekspozit, aso kohë morën pjesë 4 piktorë nga Kosova dhe disa të tjerë nga Shkodra. E piktorja njohur Liliana Qefa, aso kohë kishte cilësuar këtë aktivitet si një urlidhse artistike, ndërsa piktori gjakovar Bedri Emra kishte theksuar se arti vizual flet përmes figurës, duke përcjell mesazhe që shpesh nuk ka nevojë për fjalë. Specifika e pikturave të mia është jeta e përditshme, po të i fillua dhe në brezin e kaluar, sepse ajo më duket shumë interesante. Për shembull, kjo një gru e veshur me kustum, që është një traditë që do të mesin kujtim edhe në rininë e sotshme. Një kustum i bukur. Unë herë jam shumë e gëzuar nga kjo ekspozitë që ja hap sot. Është tamam një fest për ne, që na ngjall një gëzim të madh në shpirt. Edhe për më tepër që po njihna edhe me piktorë dhe piktor kosovar, siç është edhe Zoti Bedri. Unë me thonë drejtën jam i befasuar, i ku njoftë që ka herë piktorët nga Shkodra dhe nga Shqipëria, po këtë herë po të rast të njihemi personalisht me autorët e veprave, prandaj vetëm fjalë të mira. Janë piktorë me taban kombëtar, që është mbi gjitha, e kanë vulën e shtetësisë, ashtu fjala është, në sjellje të Shqipërisë. Pas ekspozitës, aktivitetet vijuan edhe me një tribun letrare me temë poezia shqipe në vitet e fundit. Kumtesa u mbajt nga krijuesi Sali Bityqi, ndërsa aktorët Shpend Gjocaj dhe Vlera Muçaj interpretuan vargje të zgjedhura poetike. Poezia shqiptare dekadës fundit, domethënë poezia që nis në vitet 90,
dhe që vazhdon të livrohet sot e kësaj dite, përfaqëson një fazë interesante dhe impresionuese në qarkun e letërsisë shqiptare. Për herë të parë gjatë kësaj kohe, ajo krijohet, receptohet dhe qarkullon në një sinkroni shpirtërore dhe estetike në rafshin mbar kombëtar e mbar kulturor. Pra tashmë është arritur të realizohet tërësisht ai integrimi shumë pritur, kur së fund mi bien pengesat absurde dhe artificiale dhe dëshmohet prirja për të krijuar portretin normal të letërsisë, pa deformime dhe gjymtime nga faktorit jashtëtar. E djera toka. Krut ndër livada, shkon kave avllin që del prej arve, ertone nepet për stin të madhe, për rreth kularve. Po në gjedhen për ty e kularët pushojnë, bjerën në trena e rinë ngardhe parmenda, e në mal panjeri beret fjerojnë, o dridhen mbrenda. Vathit ku unë shëmsilet ilkoja armon, me ktetrat zerë, që baria dikur për trinë, sot hullë zoja, pa burë të shpia. Në themcat e tua përgëzohet Trëndelina, shtrije lulja mitare Zambaku që tu falë, e si shkon me hap të matur, më pushton një dhe mshuri, do të tretëm të kullohem në kalim të këmbes sate, ti pushtoj i laftaruar ata hapsa më katarë. Mitingu i asaj kohe nuk haronte as më të vegjëlit. Në një nga sallat e Pallatit të Kulturës, fëmijët ishin takuar me shkrimtarin e tyre të dashur, Rifat Kukaj, i cili shpërndau libra në shenjin korajimi për dashurinë ndaj leximit. Aktivitetet e jubileut të 40 të mitingut të poezisë, gjithnjë sipas arkivës, kishin vazhduar edhe jashtë qytetit. Në shkollën Edmond Hoxha ishte mbajtur një orë letrare udhëhequr nga ish nxënësi i saj, aktori Shpent Gjocaj. Edhe këtu kishte kumtesa të cilat u lexuan nga Avdullah Konoshevci dhe Kadrush Radugoshi, ndërsa recitimet e shumta i dhanë dimension tjetër kësaj feste jubilare. Ferdinand Lahovi. Poezitë e flet kur i rit janë përmbledhur me titullin e përbashkët Kreta, dhe sipas bindjes sonë veçohen me lëshërimin e temave qoftë historike qoftë bashkëkohore. Nga një lexim sipërfaqësor mund të thuhet se na ka lënë mbret sidomos poetizimi i temës së terrorizmit, një problem që shumë aktual i shoqërisë bashkëkohore. Mesazhi poetik i autorit është totalitarizmi dhe terrorizmi e ushqejnë njëri tjetrin, duke cënuar kështu sigurinë dhe lirinë e njerëzimit. Libri që promovojmë sot është një libër i veçantë poetik. Poezitë e tij janë në dy gjuhë, shqip dhe gjermanisht. Megjithatë, ky libër i shtohet traditës së botimeve dy gjuhësore, e cila ka një histori relativist të gjatë të shqiptarëve, e sidomos të arabëshët e Italisë. Veçantia e këtij libri qëndron në fakti se në të botohen poezitë e katër poetëve, dy nga të cilët janë zvicranë gjermanfolës, ndërsa dy të tjerët janë shqiptarë. Promovimet letrare ishin pjesë e pandashme e këtij edicioni. Libri Kuartet Poetik, gjithnjë sipas arkivës, ishte promovuar në një shkollë të komunës së Gjakovës, ndërsa në Juniku prezantuan veprat e autorëve Angel Berisha dhe Flutura Aqka, duke krijuar një atmosferë të ngrohtë poetike edhe jashtë qendrës së qytetit. Kulmi i aktiviteteve ishte arritur me 15 maj, në mbajtjen e orës qendrore të mitingut të 40. Arkiva aktiviti tregon se hapja orës qendrore ishte bërë nga poeti tashmë i ngjirr Din Mehmeti, njëherësh e ndërthemeluesi të këtij manifestimi. 40 vite miting poezie në Gjakov, 40 vite fest mendimi dhe shpirti, 40 vite dërtrokitje për poezinë, për treshën e të gjitha arteve, si thoshte për te Aristoteli. Mitingu i poezisë ishte manifestimi më i rëndësishëm kulturor në Kosovë gjatë 40 vjetëve të shkuara, i cili kishte për qëllim zhvillimin e letërsisë në përgjithësi dhe poezisë në veçanti, zburimin dhe nxitjen e talenteve të reja për të bërë shkrimtar, zjerimin e kulturës artistike e të atyre që e duan poezinë, inkurajimin e të hujve për ta njohur e përkthyer poezinë që krijohet në Kosovë në gjuhë të ndryshme të botës, në mënyrë që edhe kjo të bëhet pasuri shpirtërore e njerëzimit. Mitingu i poezisë e pasqyroi
vitalitetin e shpirtit krijues të poetëve të Kosovës, të cilët shprehen ndjenjat, mendimet e tyre mbi jetën, dashurit, vujtit, shtrydhen nga vetja të gjitha hermet për të ruajtur thelbësoren, lirinë e brendshme, atë zjarrisht imaginative në të cilën projektonin një botë më të mirë në krahasim me botën tonë reale, një botë më të drejtë për vete dhe për të tjerët në vete, ku nuk do të shkelëshin idealet e individëve dhe popujve, pra një botë në të cilën zhvillimi i secilit, si thoshte Goethe i madh, është kusht për zhvillimin e të gjithëve. Dëshira ime jetësore do të ishte që ky miting të bëhet i përjetshëm, kuptohet duke u pasuruar me forma ndër më të ndryshme, të bëhet një institucion i veçantë në Kosovë, sikur e kanë popull tjerë. Ju faleminderit shumë. Salla ishte mbushur me emra të njohur të letërsisë si Enver Gjergjeku, Besim Bokshi, Sabri Hamiti, Gjevdet Nura, Halil Hagjosaj, Flut Raçka, Agim Byci, Albert Shala e shumë të tjerë, të cilët përmes poezive të tyre sollën një atmosferë të pasur artistike, duke dëshmuar traditën e fuqishme të poezisë shqipe. Mik i pangushluar, ka hje duke bredhur, ti si ngjan me jugut, as si ngjan veriut, krahet i ke zhveshur, gjakun duke derdhur, por vjen bashk me djelin pas rebeshit shiut. Stuhit e pandara po të lekehen prore, ka he gjen qëndresen të vetmin shtek të jetës. Futim gjethesh prej humbjes së peshës. Dimri u shkatarroi krenarinë e blertë. Vetëm pishat stoike si trembën e erës, e bredhat nuk zverdhen nga ethet e temperaturës. Dështima lakshtie, e shira braktisës në hapin edhe e heshtur të dhunimit të dimrit, enden. Këtu, pas pak, do të mbretëroj veç stina e bardhë e ëndrës dhe pikëllimi vetmuar prej halësh të mbetura në fyt. Faleminderit. Voglushe, çka do të bëjsha po të kishe vdek kur i pate mbush 30? Bumbullimin e mshefur në krishtën time, cila grua do ta çonte në grope qetë. Kush do të endej natën në përmale, të opi një pikë ujë në fletë, kush do t'i binte detit mes për mes, po të kishe vdek në 30. Agimi pritueshëm po del për mbi vorre, si plake krusun ka tund, një era fortun niset në udhës qorre, jetimin në djepe përkund. I madhi Dostojevski bëri një lajthithje. Shkroi se poezia është art i cili po vdes. Gjakova poetike tani po e demanton Dostojevskin e madh. Këtu ju po e demantoni Dostojevskin e madh. Për ju do të mundohem të reprodukoj disa vargje që i kam lexuar pikërisht para 32 vjeç para publikut madhështor të Gjakovës. Gjiko o kuvend, ky rend s'është rend, ndoshta unë nuk jam në mend. Unë jam mbi shal, shala është mbi kal, kali është mbi tokë, unë përsëri i kam patkojt mbi kokë. Gjiko kuvend, ndoshta unë s'jam në mend, por ky rend s'është në rend, ende s'është rend në Kosovën tonë. Në ndryon e dimrash, acaresh gjindosur, rilinde i muaj me petk lullësh. Vinter keja e gjuhës hyjnore, me shtjedha në dete e shkretërir.
ngulite speranca në përdamart e bukuris, me gjithë mrusit shqip, rrite spiralja e mrekullis. 20 vjet me gjurmë të thedha në vazhd, malet me ndjenja bënin tatuazhin e arsys, doli e rilindur fjala me aromadekse, eliksiri, gudulisi meridianet me strumbullar në kërkim të arkeologjisë së Vlerës. Hirin e Oxhakut, as lotët e motrës. Koha ime si zezon, dit për dit shterë dashurin, duke u përqafuar çdo moment dhe mos u dashur asnjë kohë. Erdhen inkvizitorët e kohës gri, me buqeta lulesht përhitura nduar, ndëshkime e mallkime mbollën këtu. Çdo gjë u trand, u lëkund, u qa, jeta u stërkeq, u përtha e shkreta, vetëm e fshehur në ëndra mundohej të shpëtonte. Gjumi më ka ikur bashkë me mendjen. Në dritën e hënës e kanë qarë natën për të ti. Kam bet krejt vetëm. Ku di se kur kthehen mendja zgjohet gjumi. Katër rrotullohem në krahun tjetër. Ora 3 mëngjesit as gjumi as mendja nuk janë kthyer. Kanë bet të ti. Me gishtat e lehtë të erës ti përgdhelin çepallat e bukura. Janë strup në gjirin të ndiku. Si në baladën e lashtë të fjallës së dhënë, udhëtonim bashkë. Si në baladën e lashtë të fjallës së dhënë që se tret dheu. Udhëtonim bashkë me malin e dheut ton në sy. Dhe s'di kujt i vin të era dhe, mua apo ty. Çka me i bat ditë të pa qila? Me i shkran një ka një, e me i shkra noj trajt për quq me jete. Me majt zanin, shpen në rgaca, kështej në flag dimnit. Djeg, dylli shkrim senësh që thuhen në vesh, kur je njesh, e krejt çka munesh me pa, ashtë sy të zogës, që me shtrëngue, cof, me liru, ik, e shpirtit kur kujt i venemnin shpirt. 7 vargjesh, sogjon të shpërndar, një rendi në psalmin Kosov, i fjalshëm Feniks rilindi, etshëm pas fitores, vdekjen e vetë të bukur, i lirisht tatal. Fitoria, hise ati që ditë rilindet. Ja kum pot merën të kirandon të në qërbik, ku shite në televizion gratë thyë me moshe, të ndjeku në anëmiku, që dikush i tërhisht të zvarë minoj thes të dhënt apo ngrëk si thmi të ngrima cari. Gumbullush në nëj karoc me rot të shfryme të mos flasku ndjen të vajtime mbi fmi e bura të grim thike. Të lutëm, mos e mundavet vetën dhe botën, me pyetjet tua, me përgjegjet tua. Shikoja botës ftyrën që aq rralli duket, shumë rrallë. Andaj klidhmen tënë dhe mund të varësh në çdo muze. Dashurinë mund të pikturosh në qiell. Shpëtimin mund të kërkosh në bibliotekë bashkë me Skilin, Camus, Hemingway, Dostojevskin, Kadarin, Sabaton e tjerë. Je i lirë që të çmendesh. Këtë lirita e lejojnë edhe diktatorët më të mëdhenj. Mbylli syt e mos shiko fytyrën e shëmtuar të botës. Harro se djajt enden pranë teje, nganjëherë qeshin, nganjëherë zvarr tërheqin arkevolin tënd. Harroj të gjitha, pak jetojmë që as shpesh të vdesim. Në fund të këtij edicioni jubilar, ishin ndarë edhe çmimet kryesore. Sabit Geci ishte nderuar me çmimin Pema Art, Sabri Hamiti me librin Simpatia, Aso Kohë ishte nderuar për librin më të mirë, ndërsa Gjevdet Nura kishte fituar çmimin për poezinë më të mirë.
Ky rrëfim nga arkiva rikthen jo vetëm kujtimet e një jubileu të rëndësishëm, por edhe një reflektim për kohët kur mitingu i poezisë ishte një festë vërtet shumëditore e kulturës, si një traditë që sot mbetet sfidë për të ruajtur dhe ringjallur.